Mirë, jemi rikthyer në studio për të vijuar më tej në fakt një sër shqetësimesh dhe problemesh ngrihen në mënyra të herpashershme në vendin tonë. Po kaq deri më tani janë përshëndetur edhe ndryshimet sa i përket maturës për 2023-shin, por jo një përshëndetje që vjen nga studentët shqiptar, të cilët sigurisht kanë rezervat e tyre sa i përket edhe bursave, sa i përket në fakt kemi parë edhe radhë të shumta edhe nga rrjetet sociale të studentëve të cilët kërkojnë të pajisen kështu me abonet përkatëse për të lëvizur në urbanët e kryeqytetit. Këto dhe shumë shqetësime të tjera në fakt ne do të kemi mundësi t'i trajtojmë në studio nëpërmjet bisedës me Dimitri Sino, student. Mirëmëngjes, mirë se erdhat. Mirëmëngjes, Sini. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Në fakt do të flasim sot për një sër problematike që shoqërojnë studentët dhe një ndërto ndoshta më kryesore ka të bëjë pikërisht me vonesën e bursave për studentët. Tashmë prej 3 vitesh nuk i marrin këto pagesa. Si qëndron e vërteta? E vërteta është që edhe për të marrë këto bursa gjithmonë ka pasur probleme. Probleme me procedurat që në nisin e tyre, allokatin e për institucionet të ndryshme dhe në fund pas 3 muajsh ose 3 muajsh e gjysmë shkollë, ti pretendon të marrësh atë bursën. Kur ajo bursa është një nga elementet nuk kryesor për jetesën e tyre këtu. Dhe prap, e vonojnë, ndirin justifikime, dhe ja edhin gjithmonë njëri tjetrit, është si të luajnë një loj me pasa që se mban askush faj në fund. Po, nëse flasim pak për, po themi, tarifën edhe fashën se sa merë një student për bursën sociale apo të ekselences dhe sa të domosdoshme e ka për jetesën në kryeqytet, sa është kjo tarifë që duhet marrë? Tani, një bursë që është caktuar nga shteti është rreth 100.000 lekë të vitra dhe tarifa që paguhet njëherë në vit është pa heqen 50%, është diku në 250.000 lekë të paktën në fakultetin. Dhe e gjitha kjo është pak e vështirë për të bërë lidhjen. Se një student që po merr 100.000 lekë në muaj dhe kur ti marr ato, po paguan 250.000 lekë, do të ketë një farë të ardhurash. Do të thënë shteti duhet bëjë një plan pak më precis, mendoj, që tjetë më ndihmua e sërët studentve. Sepse janë studentet ata që do dali në esër në trek, nuk është ideja t'i zhvasim ose t'i mundojmë. Se që se vazhdo në t'i mundoj atyre, nuk është e do në vetit në forës të madhe studentore. Po, është e qartë, sepse nëse bëhet fjalë për pagesën që ju kryeni kur hyni në shkollë, pa tjetër që ata e duan në moment. Se e duan në moment dhe në qoftë se nuk bëjmë këto pagesat, nuk kemi të drejtën as për provimet, nuk na njihen ato. E qartë, dhe këtu ndalemi pak, për sa kohë duan që të jesh korrekte, pse nuk ka një korreksi të ndërsjellët. Dhe nëse i referohemi pikërisht dhe mbetemi tek problemi i bursave, a keni drejtuar, jeni drejtuar sekretariatit apo institucioneve të tjera, të cilat ju japin një shpjegim sa i përket të vonesës së bursave apo është thjesht në kuadrin e i thash. Tani kërkesa kemi bërë plot, por prapë mbetet ajo që kemi drejtuar, kemi arkivuar kërkesën dhe në fund asgjë nuk është bërë. Për pjesën e korrektësisë për pagesën e tarifës shkollore është diku në 20-25 ditë që fillon që në janar dhe mbaron para provimeve dhe nëse nuk i ke bërë atë, domethënë është e humbi njërin sezon. Nëse humbi njërin sezon ti ke 50% më shumë mundësi të ngelesh, domethënë dhe një vit tjetër për të paguar. Meqë jo, në fakt pyetja, me sa duket nuk e kuptoj mirë Dimitri. Pyetja besoj edhe e Florit ishte për çështjen e bursave, mungesës, po themi ose shtyrjes në kohë afatit për t'ju dhënë këtë pagesë. A keni kërkuar zgjidhje, çfarë përgjigjesh keni marrë nga institucionet? Pse ka një vonesë? Për pjesën e vonesës së bursave kemi bërë kërkesë që studentët ta marrin të paktën një muaj pas nisjes së shkollës. Po. Pasi është ndihmës për të paguar dhe tarifën e shkollës. Po, dhe cila ka qenë përgjigja? Përgjigjen prapë kanë hedhur fajin që është diçka që është më lart se ne ose është diçka që e kemi arkivuar dhe po e shikojmë ta mendojmë. Kujt ja keni adresuar ju përgjigjen? Përkatësisht sekretarive. Sekretarive të shkollave, të universiteteve. Të universiteteve. Dhe ata thonë që është më lart se ne, që do të thotë nuk është përgjegjësi e universitetit, është e ministrisë. Pra si e kuptojmë ne këtë? Po, mendoj se për një shpjegime të qartë të dëshën pyetur më qartë ata se edhe disa pyetjeve i shmangen, ose ti shkon aty dhe i gjen dyert mbyllur. Përkatësisht për shembull, nëse shkon një student sot që të paguaj tarifën e shkollës, të universitetit, aty është dera financës është e mbyllur. Kanë nxjerr një tavolinë aty, kanë vënë tarifat dhe kanë shkruar që secili të marrë tarifën e tij shkollore. E thënë, dimë aty rreth rrethish ne duhet ta gjejmë aty dhe të shkojmë ta paguajmë vetë. Nuk është se kemi ndonjë asistencë nga financiarët apo
Është qartë, Matilda, duhet bërë një punë bindse, një që t'jepe zgjidhje një herë për gjithmonë, duhet shkuar me kamerë dhe mikrofon në dorë për të pyetur. Po, të pyesim. Dhe do t'ishte shumë mirë nëse do kjo pikërisht nga redaksia e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Megjithatë, flasim pak edhe për një paketë ndihmëse ku shumica e qytetarëve në momentin që kuptuan që shteti po arrinte të bënte dhe të ndihmonte stresa të ndryshme sociale, kuptuam që një nga këto stresa mund të ishin edhe studentët, pikërisht për t'i ndihmuar apo subvencionuar me le të themi me një pagesë ekonomike sa i përket ndihmës që ata duhet të kenë. Në rastin konkret, a keni pasur ju një të tillë? Do ka pesha pas diçka që the, mund të ishin dhe studentët, por nuk kemi. Në asnjë nga paketat ndihmëse, qoftë për tërmetin, qoftë për Covidin, studentët ishin të përjashtuar. Prandaj qëndron, mund të jemi, por nuk kemi, asnjëherë nuk kemi. Dhe besoj se edhe kjo gjë të ndryshojë se jemi ne që do jemi ne se bashkëse në institucione zyra punë të ndryshme. Dhe në qoftë se nuk ndryshojnë këtë, po largojnë masa të mëdha të rinj. Dhe është e dukshme. Me gjithatë, për fat të keq, Dimitri, ndonjëherë në vendin ton, përdoret shpesh shpreha, po nuk qau fëmija, nuk je për të pirë nëna. Që do thotë, vërtet ndoshta nuk janë parashikuar deri më tani në politikat e qeverisë për ndihmë sociale kategoria e studentëve. Me gjithatë, ju keni bërë kërkesa për të përfshirë në këtë paket të madhe? Po, do me thënë, kërkesat, le themi, a i qingji i që qanë, ka qenë gjithmonë duke qarë, por veshë i tyre është beraj që i mësuar me këtë zhurmën e të qarë, sa nuk po i bënë më përshtypje. Se ka student që dalin në për televizionet e ndryshme, ka student që po bënë kërkesa poshtë e lartë, ka student që po përbadhen drejt për drejt me atë dhe prapë nuk po i dëgjohet zëri. Gjithsesi, i jeni drejtuar ju me një kërkes specifike zyrtare të firmosur edhe nga disa nga studentët, Ministrisë së Arsimit edhe pse jo edhe kryeministrit apo ministrive përkatëse që mund ta shohin të konsiderueshme për t'u përfshirë në këtë paketë. Para pak kohësh, një organizatë ku ndodhem dhe unë, Unioni i Këshillave Studentore, kemi bërë një kërkesë pasi kemi marrë në shqyrtim disa nga problemet më kryesore. Ka qenë diku në dhjetor në Moskaboj, një nga ato ishte edhe kërkesa për abonet falas, pa, që arritën të na i plotësonin shumë shpejt, për ishte vetëm një nga ato. Dhe nuk është se po na plotëson një, edhe ne do t'ja arrojmë këto të tjerat. Ne po vazhdojmë t'i kërkojmë ato, edhe kemi bërë kërkesa dhe në institucionet përkatëse, në që fëse dhe ishte një problem i Ministrisë Arsimit e kemi drejtuar aty. Pse ka njërës që merën përkatësisht në atë punë për të bërë më të denja kërkesa. E kishit një mundësi, Dimitri, që zëri juaj të dëgjoj akoma dhe më shumë nëse do donit që të plëcojsh në disa prej kushtave që ju kishit, pikërisht në fillim të këti vidi akademik, konkretisht në gusht shtator, kur ishte në fakt në qendër vëmendjes edhe protesta e pedagogve, të cilët kërkonin rritje të pagës, po edhe rritje të standardeve të mësimdhënies edhe të njësër, le të themi, problematikash të tjera. Mos është shumë vonë, le të themi, për të thirrur edhe një herë ndërgjegje se pse nuk e bët pikërisht atëherë kur duhet? Në fakt, prapë me organizatën ku ndodhem Unioni i Këshillave Studentore, ne kemi qenë mbështetës të protestës së pedagogëve, sepse arsimi është një nga gjërat më kryesore që do t'i duhet një shteti, sepse po rrit inteligjencën që do jetë kudo më vonë. Kemi qenë mbështetës për prapë. Nuk ishte gjithë përfshirës, pra nuk arriti që nuk arriti të hapë studentët e tjerë. Plotësisht kishin ato atë mbeti, sepse nuk ishte një mbështetje të plotë erën e fundit nga pedagogët në protestat e mbashme dhe ka pasur arsye të ndryshme që mund të dëgjojmë poshtë lart. Dimitri, deri më tani nëpërmjet kësaj bisede ne kuptuam qartë që problemi mbetet mos pagesa, mos kurrë pagesës në kohë të caktuar e bursave ndaj studentëve, sepse mund të ishte një tarif që i ndihmonte ata. Kuptuam problemet e komunikimit që keni brenda universitetit, sidomos me sekretariatet. Kuptuam kështu një kërkesë që ju keni që të përfshiheni në pakon e madhe të ndihmës sociale dhe ekonomike të hartuar nga qeveria shqiptare. Çfarë kërkesa tjera keni? Çfarë probleme tjera që ju shqetësojnë dhe që janë ekzistenciale për një student në Shqipëri? Mendoj se kërkesat janë të shumta, pasi ka gjithmonë hadhe të ndryshme në që studentët po i përqafojnë jo me dëshirën e tyre. Tjetra është akomodimi, qëndrimi i tyre. Po shohim kushte shumë të këqija që ndodhen në për konvikte, po shohim qera që janë shumë lartë, që nuk mund t'i krahasojnë ato asë me shtetet e bashkimit e Europian. Kur thua konvikte, a është rekonstruktuar qyteti studentëve, a janë kushtet më të mira? E thënë, të rekonstruktosh godinën e parë që duket në qytetin e studentit, nuk e bën të gjithë qytetin e studentit të rekonstruktuar.
Dhe në qësa ta kanë bërë një ose disa, prap janë shumë. Pra nuk janë gjitha godinat e rekonstruktuar? Nuk mendoj se mund të futen 50.000 student në 2 ose 3 godinat. Dhe qartë, jo, po pyesim që ti evidentojmë problematikën. Dhe ato faktet janë aty të ngritura dhe janë shumë të dukshme që nuk janë të rekonstruktuara. Kështu që mendoj se do bëhet, duhet të bëhet diçka për ato, pasi ka shumë student që nuk munden, e thënë është, përkatësisht tani është dimër, është shumë ftohtë, nuk kanë as kushtet më minimale. Nuk na mjafton një çati. E qartë. Me gjitha të, nëse këthemi pas në kohë dhe kujtojmë kështu protestën e madhe të studentve në 2018-ën, tërë të tjera u kërkuan edhe ndryshimi apo infrastruktura, apo biblioteka cila do duhet të vijeshin në dispozicion studentëve për internshipe, për kërkime shkencore, etj. Ka ndryshuar diçka në këtë aspekt? Kërkesa që janë si biblioteka online, siç e përmendit ju, po nuk janë ekzistente. Nuk ndodhen mes nesh që ne ti kemi ti përdorim për këto qëllime tona akademike. Mendoj se kanë mbetur prapë në për arkiva që merren nga një arkiv dhe në një arkiv tjetër dhe në fundarohen. Dhe për ta përmbyllur me kartën e famshme të studentit, në cilën pikë jemi, a është realizuar? Karta e famshme e studentit e vetmja gjë që ne fatmirësisht arritëm të vëmin që abonea fala se nuk besoj se një studenti do t'i dueshin në argjendaria, po nuk e di. E qartë, apo bizneset tjera, që mund të ullë. Ose 1%, 2% në 100.000 lek blerje, nuk është do një ndihmëse e madhe, të themi atë që është. E qartë. Që faleminderit shumë, Dimitri, që ishe me ne. Shpresojmë shumë që edhe kjo hapësirë, ngritja e zërit të jetë një kampanë alarmi edhe për gjithë institucionet në vend. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, Dimitri.